Ona një herë më rëzu që sa I herë. A për një mikrofura të në rosh me flajnës, edhe a kom shetë kororën. Po, po. Dhe di kush I ka kalëzu. Do të do mos përmenëm e në. Kush I ka të rëgu, nuk e di. Kam thonë që për zotë. Amoj kam në ndyshime. Edhe erdhë, e për stresin të kesh, të ma qëllë kjo kjen. Po, e miva. Ta shka ki, fa vloj madhë, më ka thonë që më ke marë kororën. Fa, për zotën. E unë e minjë herë, dhe në thashtë që kua. Edhe nuk I kështë thonë, aj. Edhe ta në sanë. Edhe unë e sanë zbonë, e që ta që tu është. Gresa, kontrolloj mikrofonin. Okej. A petë nuk në këqyrë kajtë. Êshtë sanë, sanë. Në? Fionim ka qenë të pojnë në fisin, që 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 Po. Te e tha 2-3 herë, po se kërë edhi stres, ti pa pishën po mikrofon, si ishë shtri. Shuri. Në gjë po mbo që të kërë, I thash kërës ka tha, vlojë ma, a po, rrë një herë I thash që kua. E që me po ftyrën e stresi të kalu, kërës e ka po kërë, e në më ka të zëjtë, që ka po. Thash mos e lenë, ato e lenë të krytë. A petë këmë jam shëjë, mos ka të zëjtë. Jam shëjë, jo. Kërë të në cajtë që do.